Mbrëma të gjithëve, unë jam Enida Ndoci dhe do t'jemi së bashku në këto hapësirë informative të Ora News. Ndërko, Ora 22 ka shënuar hyrje në fuqi të ndalim qarkullimit të gjatë natës në kuadër të masave të shtuara kundër përhapjes së koronavirusit. Gazetarët Ora News në Tiranë, Nertila Dosti, në Koç, Iris Reshta, në Shkodër, Bepin Kolvataj, në Elbasan, Edisona Skënderi dhe në Vlore Diruçi do të na ndihmojnë të kuptojmë se çfarë po ndodh në Shqipëri. Qëndrojmë fillimisht në Tiranë, Nertila, mbrëma, ti ndodhesh në një prej zonave më të frekuentuara zakonisht në kryeqytet. Do doja të dija pak se si paraqitet aty aktualisht gjendja. Mirëmbrëma Eni, pas 5 muajsh në Shqipëri rikthehen masat kufizuese. Aktualisht ne ndodhemi në bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe siç edhe ju mund ta shihni nga pamjet, të vetmet që shihen ose ato që në fakt dominojnë janë automjetet e policisë së shtetit. Në fakt ka dhe automjete të tjera, të cilat me sa duket nuk janë përgatitur për orën 22 dhe për të zbatuar këto kufizime dhe janë në fakt duke u larguar nga rrugët kryesore. Policia e shtetit ashtu si kur se njoftoj ndodhet në teren, ka ngritur pika kontroli në mënyrë që të monitoroj zbatimin e këtyre masave. Kujtojmë që prej orës 22 të mbrëmjes së sotme dhe deri në orën 6 të mëngjesit ndalohet lëvizja e qytetarëve, por gjithashtu edhe aktiviteti bareve, restoranteve, lokaleve dhe i fast foodeve. Këto masa do t'i në fuqi deri në datën në 20-or, pra deri të mërkurën e 20-orit për të real. Aktualisht në ndodhemi në zonën e ish blokut e Nejda, kur si të shohim, një pies e madhe e bizneseve janë përgjigjur urdhërit Ministrisë e Shëndetësisë për të mbyllur aktivitetin e tyre. Aktualisht, në këto momente, në këtë kryqëzim që në ndodhemi, ashtu si të shijet edhe nga pamjet, nuk ka qytetar në lëvizje. Efektivët e policisë janë në detyrë, shohim dy qytetarë të cilët janë me bicikleta. Kujtojmë që nga rregulli i kufizimit të lëvizjes përjashtohen ata qytetarë të cilët janë ende në punë gjatë këtij orari dhe për qytetarët e tjerë të cilat kanë emergjenca të tjera, të cilat mund të jenë shëndetësore për punë apo për diçka tjetër, duhet të marrin një autorizim në portalin e-Albania, ashtu siç është bërë edhe gjatë muajve të tjerë që Shqipëria ka qenë në karantinë. Qytetar ka ende në rrugë që lëvizin, ndërsa automjetet në këtë zonë janë po ashtu në një numër të konsiderueshëm, sigurisht jo si në ditët e tjera, ku fluksi në këtë zonë i automjeteve dhe qytetarve dhe frekuentuesve është tepër i lartë. Sot bloku është në qetësi, pas afro 5 muajsh, sepse kujtojmë që në datën 1 qershor të këtij viti janë hequr masat kufizuese të pandemisë. E qartë, Nertila, në fakt, do doja të dija pak se cilat janë masat ndëshkuese që rrezikojnë ata, do më thënë që i shkelin këto masa. Gjoba do të ketë për qytetarët që nuk zbatojnë, nuk i binden urdhërit të kufizimeve, për qytetarët gjoba do të jetë 100.000 lekë të vjetra. Aktualisht shohim një patrull policie, janë të shumë të efektivët e policisë të cilët në fakt edhe na përshëndesin dhe nuk ka munguar asnjëherë bashkëpunimi i medias me policinë. Dhe për bizneset të cilët do të mbajnë hapur aktivitetin e tyre për tej orarit, pra pas orës 22, do të përballen me gjoba deri në vlerën e 1.000.000 lekëve. E qartë, Nertila, do të shkojmë tani pra në një... ashtu, po. Sikur se edhe nga pamjet ju po ndiqni në këto momente, po. Zona është mjaft e qetë, ka shumë pak automjete, dhe duhet theksuar që është vërtet i lartë edhe prezenca e punonjësve të policisë, sidomos në këtë zonë. Duhet të theksoj, Enejda, që zona e ish blokut, kombinati dhe astiri, janë tre prej zonave të kuqe të cilësuara në krye qytet, ku përhapja e koronavirusit ka qënë mjaft e lartë. Madje para dy javësh Ministria e Shëndetësisë, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka propozuar që lokalet në ish blok të mbyllin aktivitetin e tyre pas orës 22, por me sa duket normalisht kjo mas tashmë, duke nisur që nga mbrëmja e sotme, është marrë për të gjitha lokalet, baret, restorantet në të gjithë vendin që pas këtij orari duhet të ndalojnë aktivitetin e tyre.
E qartë në tila, ndërkohë duket se këto janë edhe përpjekjet e fundit të ndoshta të qytetarëve për të përtikur dhe për të mbërritur në shtëpitë e tyre. Ndërkohë duket që situata është mjaft e qetë. Të falenderoj Nertil për këtë raportim të drejtë për drejtë nga rrugët e Tiranës. Ndërkohë do të shkojmë tani në një raportim direkt në qytetet kryesore të vendit. Do zhvendosemi konkretisht në Korçë. Mirëmbrëma Iris. Mirëmbrëma Neida. Atëherë unë ndodhem aktualisht pranë pazarit të Iris, Korçës. Më dëgjon? Po, Neida, nuk e di nëse më dëgjoni. Në fakt, do doja të dija pak se sa po respektohet ndalimi i qarkullimit në Korçë, duke qenë se kohëve të fundit ka patur edhe një rritje të numrit të infektuarve me virusin COVID, apo jo? E vërtet, Neida, tashmë Korça është një nga zonat e kuqe, ku ka patur raste te për të shtuara të personave të prekur me COVID, ku numri arrin deri në 800 të prekur që janë aktualisht aktiv. Unë ndodhem pranë pazarit të vjetër të qytetit të Korçës, jo më kote kam zjedhur këtë vend duke qënë se është një nga zonat më të frekuentuara. Ditën e djeshme, në fakt kemi qënë pranë pazarit dhe kemi parë që të gjitha baret dhe lokalet kanë qënë plot me qytetar Korçar, por edhe me turist. Ndërkohë që sot, si të shihet edhe në pamje, të gjitha baret janë të mbyllura dhe kanë ndaluar aktivitetin e tyre. Pak më parë ka qenë edhe policia pranë kësaj zone, ku ka bërë edhe këshillimet e fundit për të gjithë pronarët e bareve dhe restoranteve që ndodhen në këtë zonë, por jo vetëm, në të gjithë qytetin e Korçës tashmë është ndaluar lëvizja. Në fakt duhet thënë se vetëm zona e pazarit ka qënë në zona me preferuar që bënd të bashk qytetarët korçar, por edhe turistë shumë nga të gjitha qytetet e Shqipëris, ndërkoj që rrugët e tjera janë të boshatisura. Ne kemi bërë një vëzhgim, deri në këto momente kemi parë që kanë qënë shumë të pakët personat që mund të kemi gjetur në rrugë, po ashtu edhe automjetet, përveç automjeteve të policisë, apo edhe ambulancat të cilat, si që dim, janë të autorizuara për të lëvizur në çdo kohë. Ndërko, doja të theksoja që korçarët në fakt gjatë stinës së dimrit tashmë, vetëm në fundjava, kanë qënë të shumë të në zonat kryesore të qytetit. Sa do që ata është një periudhë tashmë e dimrit që ata mbyllen shpejt herët, le të themi, në qytetin e Korçës dhe në banesat e tyre më konkretisht, por si duket, gjatë ditëve të kaluara ka patur fluks edhe të turizve, ndërkohë që sot, si që shojmë edhe nga pamjet, çdo gjë është e boshatisur. E qartë, Iris, unë të falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt nga e qyteti Korçës, ndërko du të zhvendosëm e tani në veri të vondit, kolegu Bepin Kolvataj do të në përcil paka shumë situatën pas orës 22 edhe në Shkodër. Mirëmbrëma, Bepin. Mirëmbrëma, dhe nga Shkodra në fatora policore e shënuar vetëm për para pak minutash, ka bërë që edhe në kryeqendrën e veriut, ashtu si që ishte kërkuar, drejtoria vendore e policisë të zbarkojë në teren për të monitoruar zbatimin pikërisht të këtij kufizimi që do zgjas deri në orën 6 të mëngjesit. Patrullat e policisë vetëm për para pak minutash janë shpërndarë nga kjo pikë ku ndollën në sheshin Nën Tereza drejt zonave të tjera për të monitoruar nëse ka apo jo lëvizje të qytetarëve. Janë pikërisht të zonat me fluksin më të lartë të lëvizjeve që do të mbahen në monitorim nga ana e këtyre strukturave, kryesisht dy pedonale të qytetit dhe lagjet kryesore në të cilat natyrisht kryen edhe intensiteti më i madh i aktiviteteve për shkak të prezencës së bareve dhe restoranteve. Siç edhe mund ta dalloni në pamjen pas krave të mi, patrullat e policisë po kryejnë pikërisht monitorimin e situatës në terren për të parë për ata qytetarë që do gjenden duke lëvizur nëse disponojnë apo jo leje në portalin e Elbenia, siç do duhet të ishte kryer pikërisht pra ky aplikim për të lëvizur pas orës 22. Kujtojmë që nga ky orar dhe deri në orën 6 të mëngjesit, të vetmit që lejohet të lëvizin janë pikërisht personat që e kanë leje në portalin e Elbenia për shkak të punës së tyre apo edhe për ata që do të lëvizin për nevoja të emergjencës. Megjithatë, më duhet ta theksoj një detaj që vlen për të përmendur në këtë ditë të parë, shumë prej qytetarëve me të cilët edhe kam komunikuar gjatë ditës nuk kanë arritur të aplikojnë në portalin e Elbenia, një pjesë të tyre madje nuk kanë dënjuar as të kryejnë këtë aplikim për shkak edhe se në pjesën më të madhe pas këtij orari kanë zgjedhur të mos lëvizin. Sa i përket bareve dhe restoranteve,
të paktën në këtë zonë të pedonale së Shkodrës, përpara mbërritjes së orës policore, shkryer mbyllja e aktivitetit, ku është kërkuar edhe nga klientët e fundit që kanë qenë brenda këtyre mjediseve të largohen pasi subjektet do të mbyllin aktivitetin e tyre. Mbetet për t'u parë nga patrullimet që do të kryej policia në terren, nëse do të ketë në këtë natë të parë ndëshkime apo do të mjaftohen vetëm me orientimin e qytetarëve si gjithmonë për të kryer atë aplikim në portalin e parashikuar për marrjen e lejes. Por gjithmonë kujtojmë që gjatë këtyre ditëve, sa i përket masave ndëshkimore për mbajtjen e maskës, nuk kanë munguar nga ana e policisë së Shkodrës dhe me sa duket edhe nga dita e sotme do të shtohen këto masa për shkak se do të ketë, siç jemi mësuar, në fakt i shohim edhe gjatë muajve të shkuar, do të ketë nga ato qytetarë që do të tentojnë ta thyejnë edhe këto orar. E qartë, Bepin, në fakt, do doja të dija pak edhe opinionin e njerëzve pra qytetarëve Shkodran lidhje me këtë vendim nga ana e qeverisë për mbylljen nga ora 22 deri në orën 6 të mëngjesit, pra është pritur mirë? Në fakt, duhet ta themi përse i përket ndoshta edhe vetë mënyrës së funksionimit të qyteteve si Shkodra apo edhe qytetet e tjera të vëndit, jeta natës nuk është aq e zhvilluar sa në kryeqytet, prandaj edhe në pjesën më të madhe qytetarët nuk është se e kanë kundërshtuar këtë vendim për shkak se pas orës 22 janë të pakta aktivitetet të cilat kanë zhvilluar pra jetën e natës. Në pjesën më të madhe qytetarët nuk kanë shfaqur kundërshtime apo refuzime siç ka ndodhur me masat e tjera të vendosura më herët nga ana e qeverisë. Megjithatë, edhe nga ana e subjekteve kryesisht lokalet, baret dhe restorantet, nga komunikimet që unë kam patur gjatë ditës së sotme apo edhe në ditët e mëparshme kur flitej për vendosjen e orarit të kufizimit, ora 22 për ta cilësoi deri diku optimale, duke patur parasysh që mund të kishte edhe masa më drastike që ka do të ishin penalizuese për ta. Në masë nuk ka patur kundërshtime apo paknësi nga qytetarët për sa i përket këtij orari të kufizimit, duke qenë se është një orar që pak a shumë në Shkodër nuk ka patur një lëvizje të madhe apo një frekuencë të madhe qytetarësh të cilët kanë lëvizur pas orës 22 në jetën e natës së qytetit. E qartë, Bepin, unë të falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt nga e qyteti Shkodrës, ndërko tashmë duhet të zhvendosemi në Elbasan me gazetarin Edisona Skënderi. Mirë mbroma Edison, në si parë qytet situata në Elbasan, ka ende lëvizje në qytet? Mirë mbroma Neida, në fakt ashtu si edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë edhe në qytetin e Elbasanit, tashmë ka ndaluar lëvizja, thuaj se asnjë qytetar Elbasanas nuk gjendet në rrugë të qytetit, veç se ajo që ne kemi vënë re të pak të në këto minuta pas orës 22 është se ka një lëvizje të automjeteve, veç atyre të cilët janë me autorizim dhe mjetet të cilat janë lejuar që të lëvizin pas orës 22 në shohim që ka ende lëvizje si në këto momente, ku lëvizja e lirë të paktën për automjetet duket se vijon normalisht. Ne jemi zhvendosur në qendër të qytetit e Elbasanit, në sheshin Genshër, ku deri më tani duhet të themi që nuk kemi parë një prezencë të patrullave të policisë, edhe pse nga njoftimi para prak i marrë nga drejtoria vendore e policisë Elbasanit është konfirmuar dhe është bërë me dije se do të ketë pika kontroli në pikat kyçe të qytetit e Elbasanit, ku vazhdimisht do të patrullojnë gjatë natës për të bërë verifikimin e automjeteve, por edhe të këmbësorve të cilët ndoshta do të kenë nevojë të lëvizin. Deri më tani situata paraqitet e qetë, prej ose më saktë mund të themi që tashmë qyteti Elbasanit prej vitesh e ka bërë traditë mbyllje në shtëpi në thojza që në orët e pasdites, duke qenë se tashmë ka filluar të ulen edhe temperaturat dhe kjo ndikon së tepërmi, shumë prej tyre zgjedhin që të mbyllen në shtëpi më përpara duke mos pritur edhe orën 22. Edhe pse tashmë, si që tham pak më parë, unë shoh të pak të nga minuta që kemi këtu, ka një lëvizje thuajse normale të automjeteve. Ndërsa, përsa i përket këmbësorve, duket të janë duke respektuar urdrin e ndalim kufizimit nga të vendosur nga qeveria shqiptare për të parandaluar për hapjen e COVID-19. Ndërkohë që dua të them se
tashmë janë të mbyllura të gjitha baret dhe restorantet në qytetin e Elbasanit, të cilat kanë qëndruar të hapura deri në orën 22. E qartë, Edisona, në fakt, ti e përmendë pak më herë që nuk ka forca efektive, le të themi, të shtuara në qytetin e Elbasanit, ndërkohë shohim një ndërgjegjësim nga ana e qytetarëve, apo jo? Mund ta themi me plot gojën, duke qenë se tashmë në qarkun e Elbasanit ka kaluar shifra mbi 600 persona të infektuar me COVID-19 dhe deri diku është rritur edhe ndërgjegjësimi i qytetarëve, të cilët thuajse janë duke respektuar në maksimum lëvizjen e lirë, të paktën të shtyrë ndoshta edhe nga urdhri ndalim kufizimit, por gjithashtu edhe si sensibilizim personal. Duke qenë se situata në qarkun e Elbasanit është rënduar tej mase së paku ditët e fundit dhe kjo ka ndikuar deri diku që qytetarët të ndërgjegjësohen, edhe pse duhet të themi se ndoshta orari 22 nuk favorizon deri diku mos përhapjen e COVID-19, pasi siç keni mundësi ta ndiqni edhe ju live në këtë orë të natës, thuajse edhe gjatë ditëve të tjera në qytetin e Elbasanit nuk ka lëvizje të shtuara dhe në rast kur qytetarët lëvizin janë në numër shumë më të vogël se sa në ditët normale. Mund të themi tani që situata deri në këto momente të paktën duket si qytetarët e Elbasanit po i përgjigjen pozitivisht të thirrjes dhe urdhrit të dhënë nga qeveria shqiptare. Të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë, ndërkohë do kalojmë tani në Vlorë. Aty ndodhet gazetari ynë Edi Ruçi, i cili do të na raportojë mbi qendjen pas orës 22, tashmë që kanë kaluar 17 minuta pra që nga kufizimi dhe izolimi i vendit. Edi, përshëndetje. Mi mbrëma, në qytetin bregdetar të Vlorës, siç edhe ju e thatë, megjithëse kanë kaluar 17 minuta nga orari zyrtar i ndalimit të qarkullimit, mund ta shihni edhe pas shpinës time që ka automjete të cilat qarkullojnë ende përtej këtij orari. Gjithashtu ka pasur edhe një neglizhencë kryesisht nga qytetarët e Vlorës, të cilat në këto minuta të para të vendosjes së regjimit të ri e kanë neglizhuar duke i shkelur sërish këto rregulla. Mbas shpinës time është edhe policia, mund ta dalloni edhe në pamje, e cila ka dalë që prej orës 22 në rrugët e qytetit të Vlorës, teksa po mbikëqyrë të gjitha ato qytetarë apo dhe automjetet të cilat qarkullojnë ende edhe në qytetin e Vlorës. Deri më tani, nga informacionet që kemi marrë, nuk ka marrë asnjë mas para prake për sa i përket gjobave të vendosura për qytetarët, pasi siç kuptohet janë edhe minutat e para nga rregulli i ri, por të gjitha ato qytetarë apo automjetet të cilat mund të shohin në qarkullim ka shkon të këta për të dhënë edhe këshilla për zbatimin e rregullit dhe orarit përkatës. Lëvizja momentalisht, siç mund ta ndiqni, vazhdon edhe pas shpinës time, teksa kemi automjetet të cilat kalojnë me justifikimin për të kthyer në banesë dhe është e njëjta situatë, le të themi, pas orës 22 vlen të theksohet kjo ashtu siç ishte edhe ditën e djeshme. Kemi të njëjtin intensitet të qarkullimit të automjeteve dhe si një ditë më parë. Kemi qenë pikërisht një ditë më parë duke transmetuar pamje nga njëti vend ku ndodhe momentalisht dhe sado që është vendosur rregulli i regjimit të ri, si situata e qarkullimit të automjeteve, por dhe situata e bareve dhe restoranteve në qytetin e Vlorës është po e njëjtë. E theksoj këtë fakt pasi edhe para vendosjes së orarit 22, lungomare, që është edhe pjesa më e frekuentuar e qytetit të Vlorës, ka pasur thuajse të njëjtë lëvizje si në këto momente për arsye sepse ka pasur qarkullim të lartë të shtimit të automjeteve, siç është edhe në këto momente që ju mund ta shihni pa shpinës time që automjetet kalojnë nga momenti në moment. Gjithashtu dhe bare dhe restorantet e zonës vërtet tashmë janë mbyllur si rezultati i regjimit dhe orarit të ri, por vlen të theksohet që edhe një ditë më parë, madje edhe në ditët e mëparshme, koronavirus ka dhënë një ndikim vërtet tek ta, pasi shumica e tyre pas orës 22 jo vetëm që kanë qenë krejtësisht të mbyllur për arsyen se nuk përballonin dot kostot financiare shtesë të kësaj ore, por ka pasur edhe shumë prej tyre, afro 50%, të cilët pas orës 21 e kanë mbyllur bari dhe restorantin e tyre, duke bërë që të frenojnë ato kosto ekstra të orës shtesë
duke mos e mbajtur hapur barin dhe restoranti përtej orës 22 të mbrëmjes. Pra në qytetin e Vlorës, për sa i përket bareve dhe restoranteve, vendosja e regjimit të ri, le të themi, nuk ka qenë një problem, pasi janë mësuar me këtë orar, duke dhënë edhe koronavirus ndikimin e saj në reduktimin e xhiros apo dhe klientelës që lëviz pas orës 21 apo pas orës 22 të mbrëmjes. E qartë, duke ju referuar këtyre lëvizjeve, mund themi që deri më tani policia është duke luajtur atë rolin paralajmërues, le të themi, duke mos vendosur gjoba, apo jo? Patjetër që është duke luajtur rolin paralajmërues për faktin sepse ka qytetarë të cilët kur policia i ndalon justifikojnë që nuk e dinin për rregullin e ri, ka qytetarë të cilët thonë se po kthehemi në banesë, e njëjta gjë ka të bëjë edhe me automjetet, shumë prej tyre justifikojnë që po kthehemi nga puna ose disa të tjerë të cilat punojnë le të themi turni tre në punë të caktuara, thonë që po shkojnë në një drejtim të caktuar apo kanë pasur një hall personal e të duke justifikuar në këtë mënyrë. Dhe ky është roli që po luan policia e shtetit të paktën në këto minuta të para të vendosjes së regjimit të ri për arsye sepse nëse do të fillojmë me ndëshkime tash pa që në momentin e parë, atëherë do të kemi një numër të madh të gjobave të vendosura jo vetëm për qytetarët, por edhe për qarkullimin e automjeteve. Pritet të shohim deri nesër, deri orës 6 të mëngjesit të ditës së nesme, për të marrë informacione nga Blutë e Vlorës se sa do të jetë ndëshkimi apo gjoba të vendosura jo vetëm për qytetarët, por dhe për drejtuesit e automjeteve të cilët po shkelin orarin dhe si shtjet edhe nga pamjet, megjithëse kanë kaluar disa minuta, ende kemi automjete të cilat qarkullojnë. Do të marrim informacione të mëtejshme ditën e nesme për të parë edhe numrin e tyre për të bërë edhe verdiktin final se sa qytetarët e qytetit bregdetar të Vlorës i kanë zbatuar apo jo rregullat. Edi, të falenderoj për këtë informacione, falenderoj gjithashtu të gjithë kolegët që përcollën me detaje këtë situatë edhe pse në orë të vona, ndërkohë që do të vijojmë me të tjera zhvillime.